ju uroj miku juj Sali Qeka nesër vjen në Tiranë. U gëzum shumë. Nesër në Tiranë e më dojnë në një nasë se kom prit me kërë përfaqësisë Kosovës. Kur e dojnë për aeroport e keshull kryt, e thash qo kryt më rëmburë së në tukë Shqipnis, haset e kemi prit më shkjel, e që e kryt me një busjeshje, më nëzirë ndurë, edhe hitën kërë po vim, po bisedoj. Kur imi hi në Tiranë, e kemi kalu zogu në zi, një rrugash i ri, i gjatë, në ka gjujt me një gurë, kjerin, i ka ra gjonit partë kjerit. Nuk u thuj krejt, për të marrë në turnë, sepse në kesh vra. Në kështë gjëndu ato të sopat të gjonë. Këto po du me shpigue sepse janë të gjitha elemente ato që ka qenë për më në pegu sa ma shumë. Që i thash Sali, a thu që ka lidhje që kjo me ato që ju konë bërë atje. Gjonë thatë rrudhën me kava, gjithë shka të bënë vaki. Shkum në përfaqësit Kosovës edhe bisedu më në kontakt me presidencën, me abo Sali shpejt një pasaport. Vau për Francë ja qaj vizën edhe këj kalej në Francë, tani për Francë u këtëj Gjermani. Edhe këtë insert e kreva. Një insert tjetër, që është shumë zhgënjus, kur Masur Rosali u emrue, na kishim rri gotin 3.000 numri ushtarve, aty kanë qenë 2 brigada edhe një batalion, GO3, kish mundësi me janë gjitë, me javon emnin një brigadë, me bo një brigadë me emnin Sali Qekaj, kur u bo, për Agim Ramadani, na u gëzum, Agim i shoki jo një si Sali, po, kur shku me Rusët, me Fadilin i me shku të Rusën Berisha, kemi bisedu gjatë, edhe me kam gullje që edhe brigada, kjo pjesa tjetër, kjo brigada që është, ka qenë 134, që të emërohet me emnin Sali Qekaj. Rusa tha, po përvaj, ajo punë su bokur. Kjo është zhgënimi i radhës. Përveç ty në zhgënimeve që shok që i përmenen, qoftë për memorialin, qoftë njëre u munun me më hurru luftën e Kosharës. Me minimizue shumë. Para me ndohë, me non preve sulmua, me 10 preve që marë karurën e Kosharës, me 21 preve e radio televizioni shqiptarë. Krejt agjensit e huja kam paljamrue, agjensioni kjo radio televizioni shqiptarë me të 21 ka ljamru së si kufi. Sa marë karurën e ushtarë. Bon, këto ishin pjesë që neve nga kam plohë zemrën, gjatë kejtë aktivitetet, gjatë kejtë luftës, edhe uroj që të shqiptarët mos nga përsëritën kurrë. Faleminderit juve, përshëndetje më të mira për familjen Sali Qekut, urime për ditën e veteranët të luftës Kosharës që është sot, dhe uroj që breza që po vinë mos i kenë probleme tona. Por ajo që ka duhet, edhe le të më dëgjën edhe Dr. Frashët Demaj, që gjendjen le të paraqet original me të metat tona, me meritat tona. Sepse nëse se kemi diçka bërsh, këti populli, këtyni brezave, kemi me au shpjegu të metat tona, ku kemi gabuna, ku kemi rëshit na, se na rastisht nuk kemi metë kështu. Që 20 vjetë por silën vend, që 20 vjetë që kemi jesë as një hapë për para. Ma shrej kemi jesë në luftë në Kosharë se këtu që pa jesit. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit shumë për organizimin e ju për kësaj, edhe i përshëndes gjithë bashkëpunëtorët e Sali Qekut, të Agim Ramadanit, të Gjemal Fetaj, që në Kosharë kemi qenë vëllazën, kemi qenë njerëz më të afër për njëri tjetrin, që ajo na ka mbetur edhe sot. Ju përgëzoj edhe juve për punën e madhe që keni bërë në kohën e armatimit. Tash shpjegimi i historisë duhet filloj te kur shpjegu, më fal edhe diçka se bëjë si Fadili se harrova. Lufta është organizuar edhe është zhvilluar në 4 faza.
Edhe jashtë që në 4 fazave, nëse dikush din diçka, le të ma kundërshton lirisht. Faza e parë që ka qenë propozimi i fëmijë agonit ka qenë amortizimi i dhunës. Kjo do të thotë policia që e teprejke me dhunë, ata të ndalën e të ngurë. Edhe kjo ka ndodhur në secilin punë. Faza e dytë ka qenë mbrojtja e pragut të shtëpisë. Edhe ajo ka ndodhur, edhe kulmin e ka rrit te familja jashare. Faza e tretë ka qenë lufta guerilje, edhe faza e katërt ka qenë lufta frontale. Që kjo ka qenë plani, nëse dikush ka organizuar jashtë këtij plani diçka, hajtë të më thotë çka u bë. Faleminderit shumë, respekt për juve. Faleminderit Milazem, respekt në rim për kontributin tanë. Islami Soka. Apo ndëgjon, nëse je i gatshëm, shumë pjesëtar i grupit parë me Sali Qekun, Zahir Pajazitin, Zymer Lulaj, Bashkim Lecin e shumë tjerë. Përshëndetje Osman, përshëndetje për gjithë të veprimtarë. Po, unë isha një nga ata ushtarët e gjeneratës parë, që ushtruan para 30 vite në Shqipni. Po, edhe Sali Qeku ishte një prej ushtarëve të parë aty. Do të thotë aty njoha Sali Qekun. Ushtrimet e para ushtarake në Shqipni. Në të fillim vrejta një person të mafën, me tipare dhe burërie, një intelektuali fort, po një burë që nuk kisha pasë rastin të ashije, një burë i pa eksponum, një burë që fliste shumë pak. Po, pastaj pata rastin e bisedoja, veç me ta, ishte një romë, me bashkëvendasin e ti dhe bashkëftarin Zymer Luli. Se sa në vëmën tjetër isha une tashmë të ndirin, Zahir Pajazitin, Arsim Hamitin dhe Afrim Zeni. Ashtu që luon ato dy vëmë ato e prorve. Të tjerë kanë qenë ti vetë Osman dy paviljonat. U kryen gjitha ato ushtrime që i bam dhe të thot, edhe këte duhet të them, duhet të ndigjoj dhe kjo historianti që po pregadit libër, se ushtrimet dhe para ushtarake filluan para formimit të Ministrisë Mbrojtjes. Qeveria Bujar Bukur e formu me 17 tetor, kur ne kishum një pjesë madhe të ushtrime dhe thot ma shumë se gjysme. Në është njëftuar atje se kryeministër Rëzgjall Bujar Bukoshi. Ne shkom tijet në 8 orë, e që përfundum, në fund muaj, qeveria u përmund që Milazimi e tha ma parë, edhe disa të tjerë për nga të rojnë. Me sa kam unë një uri Ministria e Punëve të Mbrendshme është përmu, Ministria Mbrojtjes, pastaj edhe punët e mbrendshme janë formuar në 92-shin. Pregaditjen janë bënë pregaditjet janë bënë. A 92-shin është formuar ajo. Unë ashtu e di. Do shta Ka dhe dokumente Islam, ti vazhdo diçka personale